Në kuadër të javës evropiane të sportit, sot në Viti është mbajtur panairi klubeve sportive të komunës së Vitis. Me këtë rast janë prezentuar edhe ekipet dhe klubet e ndryshme sportive që veprojnë në këtë komunë. Panairin e shpalli të hapur kryetari i komunës, Akol Haliti, i cili në mes tjerash theksoi se institucionet komunale, gjithsesi drejtoria për kulturën e sport, do të vazhdojë të jetë përkushtuar që të mbështesë klubet, si dhe t'i ofrojë kushte sa më të mira për zhvillimin e veprimtarive sportive. Unë sot veçanërisht jam i ndërum që në mesin tun këto ofër meje janë edhe shenjtorët me ndërmë olimpike, Lumturia, Urota, Drilioni, kampioni i Kosovës, këto prezant, atë gjithë të tjerët, janë klubet e gjimnastikës, futbolit, janë grupmoshat e reja, pa dallime, që bashkë me pedagog, me trajnert, po arrinë suksese kulminante dhe vitinën, vërtet e kanë reprezentu shkëlqyshëm, sikur që për reprezentuin edhe në sektorët e tjetë, kulturës, tortit, artistët, dhe sidomos talentet muzik, irta që në ka bo krenore, që ka zënë vendet e porën, në shumë vendet botës, këtë e fundit, dhe sidomos si vjetë me shpërblimet që i ka murë, e gjithë të tjerët, dhe të linda që në ka profesua dhe në Eurovizion. Haliti në mes tjera është përmendje dhe projektet që janë realizuar dhe që kanë filluar të realizohen në komunën e Vitis, si palestra sportive, regullimi i fushave të futbolit, si dhe fushave sportive në për lokalitete. Ndryshe në panairin e sportit në Viti është prezentuar edhe klubi gjimnastikës Halil Alidema, klubi Vllaznia, klubi shqiptaris, klubi basketbollit, volejbollit, shahut, futsalit e të tjerë, ndërkaq ky aktivitet është organizuar nga drejtoria për kulturën e sport e komunës së Vitis.